është perceptimi im apo shqiptarët duket sikur vinë më shumë për ujëra termal kurse të huajt për të bërë këtë vizitën për gjatë gjithë kanionit? Shiko, shqiptarët po vinë edhe për ujëra termale, por më shumë vinë për të vizituar kanionin, se ky kanion është një bukurie e rrallë. Është i veçantë në sojën e vet, në llojin e vet në Shqipëri. Është shumë i bukur, po të vesh deri në fund është akoma më i bukur. E veçantë e këtij kanioni cila është? E veçantë e këtij kanioni sepse është i thepisur dhe ujrat ndër vite, ndër shekuj kanë krijuar këto zgavra. Juve keni vizituar shumë edhe shpellat e kanioneve. Sa të tilla ka? Shpella këtu është plot, nga të dyja krahët është plot. Unë pak a shumë i kam vizituar pothuajse të gjitha. Jam brenda të hysh në ato shpella shumë të bukura, me stalaktite dhe stalagmite pa fund. Ka në të dyja krahët e kanionit. Nuk një shpellë që është edhe vizitueshme nga turistë, shpella e Kabashit, që është shpella e Farricës quhet ajo. Ajo vizitohet aktualisht dhe tani nga turistët. Këtu është thjesht që fillon ngushtohet kanioni, edhe ka vende për shkakun që ka pak më thellë ujë, thellohet. Ja, do të shkruaj shikoni dhe turistët të ka pak më shumë, por jo që ka rrezikshmëri në lidhje me jetën e turistëve. Nga vinë kryesisht turistët? Turistët i kemi Çekoslovakia, Polonia, italian kemi, gjermanka, plot, ka nga gjithë Europa vinë. Është megjithmonë është një vend atrakcion turistik që kohët e fundit është bërë shumë të hejsë. Me rregullimin e rrugës, gradualisht me njohjen, me publikimet në internet, sepse edhe shumë nuk e njohin Gramshin. Gramshi ka qenë pak izoluar dhe që në kohën e komunizmit që nga vetë uzinat e armëve që ka pasur, baterive, dhe që është si një pikë strategjike për kohën e komunizmit, që nuk lejohen që të tynë me dilin shumë. Tani që është në demokraci ka filluar të njëhet gradualisht për resurset që ai ka. Ku qëndrojnë kur vinë këtu, apo thjesht vinë, vizitojnë kanionet dhe largohen? Jo, qëndrojnë këtu, si që patë ju janë ato restorantet, por në qytet ka disa hotele që mund të akomodohen pa problem fare dhe me çmime shumë të mirë.